Janë mbyllur në orën 19 qendrat e votimit të Maqedonisë në një proces i cili ka shënuar një pjesëmarrje të konsiderueshme dhe disa incidente të vogla. Sipas Komisionit Shtetëror Zgjedhor, deri në orën 17 ka votuar 60.38% e qytetarëve të Maqedonisë me të drejtë vote. Ambasadori amerikan Jess Bailey ka qëndruar sot në komunën e Likovës, ndërsa ka vëzhguar nga afër procesin e votimit në fshatin Slupçan. Ambasadori Bailey ka inkurajuar qytetarët të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës, ndërsa ka uruar që procesi votimit kalojë në mënyrë të qetë dhe pa incidente. Lideri veteran i Maqedonisë Nikola Gruevski dhe sfiduesi i tij kryesor Zoran Zaev kanë hedhur votën e tyre sot në zgjedhjet e përgjithshme të cilat shihen si vendimtare për të ardhmen europiane të vendit. Gruevski kërkon rizgjedhjen pothuajse një vit pasi qeveria e tij dha dorëshën për shkak të protestave masive mbi skandalet korruptive që kishin përfshirë qeverinë e tij. Shumica e sondazheve të fundit kanë treguar një avantazh të partisë VMRO-DPMN, e cila ka udhëhequr koalicionin qeverisëse në ish Republikën Jugosllave në pjesën më të madhe të dekadës së fundit. Sfidanti i tij kryesor është Bashkimi Social-Demokratik i Maqedonisë, lideri i së cilës, Zoran Zaev, ka denoncuar dhe akuzuar qeverinë për korrupsion, duke publikuar dhe përgjimet që tregonin afera të rënda të zyrtarëve të lartë Maqedonisë. Në një deklaratë të shkurtër pas hedhjes së votës, Zaev ka konsideruar ditën e sotme si historike për Maqedoninë dhe popullin e saj. 11 parti dhe koalicione janë në garë, përfshirë 4 që përfaqësojnë komunitetin etnik shqiptar, përgjegjëse për rreth 1/3 e popullsisë. Tradicionalisht një parti shqiptar i bashkohet një qeveri e koalicioni si partneri vogël. Pas hedhjes së votës në vendlindjen e tij në Zajaz të Kërçovës, lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Aliameti u bëri apel subjekteve politike që të pranojnë rezultatin e zgjedhjeve.